e cila si çdo herë organizon koncerte madhështore. Edhe sot do të këndojmë, do të vallëzojmë së bashku, duke mos i ikur normalisht muzikës tradicionale, por po shoh shumë të rinj këtu. Kjo nuk do të thotë që ne nuk do të kemi edhe hip hop, R&B, rap, ndoshta edhe balada. Ju me mbetet vetëm të qëndroni këtu me ne dhe të festojmë së bashku. Tani na vini rapsodet dhe shuko Sali e Feris Krasniqi. Dua t'i dëgjoj duar trokitjet ku është Maliqeva. Ashtu pra. Thank you.